Drejtoria e aeroportit ndërkombëtar të Tiranës, TIA, Konstantin von Alfensleben, edhe pse ka vetëm 9 muaj në krye të TIA si drejtor ekzekutiv, ka 5 llogari të hapura me drejtsinë shqiptare, ndërsa ka krijuar një gjendje shtetërrethimi, çoroditje dhe palishmërie në aeroport. Për postë të tjerave, Alfensleben është kallëzuar penalisht edhe për vetgjyqësi dhe shkatrim prone në dëm të kompanive private që operojnë në Rinas. Kjo është një video ekskluzive ku ushtarët e paguar nga Konstantin von Alfensleben po bozhatisin me forcë lokalet dhe dyqanet e kompanisë AA Airport në shkelje flagrante të kontratës në mënyrë arbitrare dhe në shkelje të kodit penal. Siç duket në këto pamje, personat të kontraktuar nga Konstantin von Alfensleben po zhvendosin me forcë materialet nga ambientet që menaxhohen nga kompania AA Airport, pa pritur që të shprehet gjykata. Pavarësisht ndërhyrjes së policisë, drejtori i TIA-s bën represalje në Rinas, thua se aeroporti i Rinasit është pronë private e tij. Në fakt, aeroporti i Rinasit është pronë shqiptarëve, ndërsa TIA e ka marrë me koncesion për një periudhë caktuar kohore. Po ashtu, TIA ka lidhur disa kontrata me kompani të tjera për ofrimin e disa shërbimeve. Megjithatë, Konstantin von Alfensleben vepron si bandit, siç edhe e vërteton kjo video ekskluzive. Disa ditë më pas, gjykata e Krujës ka urdhëruar me një vendim urgjent që drejtori i TIA-s të mos bëjë asnjë veprim ndaj asetëve të kompanisë AA Airport, deri kur gjykata të shprehet me vendim, duke e zgjidhur konfliktin me themel. Po cili është konflikti në rastin konkret? TIA dhe kompania AA Airport kanë lidhur një kontratë ku AA Airport ushtron aktivitetin tregtar në disa ambiente në aeroport. Pika 18 e kontratës parashikon që në rast se bie një epidemi, kontrata shtyhet. Në rastin konkret, qeveria shqiptare shpalli gjendjen e fatkeqësisë natyrore për shkak të COVID-19. Për shkak të masave anti-COVID, kompania AA Airport ka ndërprerë aktivitetin dhe i ka kërkuar TIA-s aplikimin e nenit 18 të kontratës për zgjatjen e saj për shkak të epidemisë. Konstantin von Alfensleben, me anë të një letre, ka deklaruar se nuk pranon ta zbatojë nenin 18. Kompania AA Airport i është drejtuar gjykatës për të zgjidhur konfliktin, por Konstantin von Alfensleben ka lëshuar ushtarët për të boshatisur ambientet. Në datën 15 maj 2020, gjykata ka urdhëruar drejtorin e TIA-s të mos bëjë asnjë veprim. Pas këtij vendimi, TIA ka bërë një deklaratë duke u ankuar se po bllokohet Rinasi. Nga ana tjetër, Gjingjoni dhe Elona Çaushi kanë një vit që mbajnë peng disa dyqane të tjera në Rinas, por Konstantin von Alfensleben jo vetëm që nuk ka bërë deklaratë, por i ka ofruar pazar gruas së Gjingjonit me anë të një letre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.